se ne kemi dhe një defekt të madh dhe sa i përket respektimit të hapësirave personale. Edhe sikur ta banalizojmë gjën. Kjo shishja është e imja. Nuk mund ta marrësh edhe ta përdorësh ti si të duash. Po, nëse ti më lejon mua ti egoiste. Eksakt. Ne jemi keq edukuar në që në fëmijëri, domethënë edhe aty kur fëmia njëri me tjetrin nuk respektojnë hapësirën e njëri tjetrit, qoftë me lodrat, qoftë me ushqimin në shkollë me vete, me librat në shkollë, duken gjëra banale, po këto janë mënyra sjellje e që ti i rrit në rrugës. Më preke në plag me këtë që sa po përmende, sepse jemi aktualisht jemi duke jetuar një situatë ku shumica e familjeve tona nuk vuajnë për bukën e bukgojës. Pra siç mund kemi qenë në para viteve 90, kur hanim të gjithë në të njëjtën tas të madhe se cili merrte lugën, siç ka qenë edhe për shkak të varfërisë, nuk ka qenë për shkak të traditës, tani të sepse në momentin e krizave që kanë kaluar. Dhe tani ne s'dim as si më si të edukojmë fëmijët. Ti themi që sharing is caring, pra kur ti ndan gjërat është për kujdesje, dhe kemi ngatruar me për kujdesjen kur ne ndajmë gjërat me të përvetësuarin e dijes të tjetrit. Dhe këtu nuk ka disa leksione dhe nuk ka disa formula që të na tregojnë ne prindërve, që t'ju shpjegojnë fëmijëve qartë kur është rasti që ti mund ta ndash atë që kem me personin që ke ngjitur, me vllajin, me motrën, me të afërmit, me shokët e tu të klasës, dhe kur është fakti që çfarë është e jotja dhe ai tjetri duhet ta respektojë sepse është jotja. Dhe këtë e kemi problem madhor si shoqëri, edhe unë nuk e di kur do arrijmë ta ndajmë e kur do arrijmë të rritim fëmijë që të kenë besim tek vetja e tyre, që kjo që është e imja, që trupi im është i imi dhe ti nuk e të drejtë më prekësh, se ne po flasim për sa njohim njerëz nga ne që edhe kur flasin të kapin nga duart dhe të kap paniku. Unë për shembull e kam sikletë të jashtëzakonshëm, se unë vetë nuk i zgjat duart të kap njerëzit kur flasin. Imagjino tani, edhe ai thotë, po pa të keq, ti je këtu. Është pa të keq. Mënyra ime, po mënyra ime, po. Kush mënyra ime, po mbaj pra mënyrë, futi duart në xhep dhe mos më prek. Po ai bën dot këtë? Ok, unë e kam bërë, kam thënë, të lutem. Duar larg. Por stres. Sa nga vajzat. Se edhe mund të kesh kuptohet, pas të fillon debatet të tjera. Po, pra, po, ideja është, po, ty ta ka qefi, dhe po, këtë sillin ti me të pa fajshme, po e komendon si të fajshme, dhe ti e këtu. Po tani ç'të bëj? Po kjo nga doli. Po kjo nga doli. Kështu që ne kemi probleme madhore në edukim dhe në vetvlerësim. Kemi ngatruar të respektuarit me veten, me arrogancën që ti mund të bësh të duash dhe mund të shkelësh këtë duash. Dhe këtu pastaj fillojmë në konfliktet e tjera që kur hym në autobus, nuk denoncojmë dot atë që na ngacmon, sepse është sindromi i viktimës, por nuk denoncojmë ose nuk reagojmë as kur shohim dikë tjetër, sepse them po ç'na duhet ne. Kush e di çfarë historie kanë pasur përpara këta, ata le të jenë thjesht dy rastësor. Kështu që është problem shumë madh.